Evra u brenda 30 minuta është avokati njohur zbulon dhe ta e tronditse për vrasin e të miturit në fjerë. Autori i aftë menderisht e kishte e groposur fëmien me duart e lidhura. Familia viktimës ka patur një konflikt me të. Avokati Ermal Ahmataj ka të reguar dhe ta e tronditse nga krimi makabrë në fjerë ku një tëtë vjeqarurë mbue për aditën e djeshme dhe u gjithë në mbrëmje i vrarë dhe i groposur nga fëqinjit ti. Ahmataj tha se fëmija kishte dalë shtëpia pak orë para orës 10 të paraditës për të bler bukë dhe në orën 10 ka qenë i vdekur. Është mersisht e vështirë. Kam vet një fëmijë të 8 vjeç dhe mundojmë të kuptoj se çfarë ndodh në mendjen e një fëmie. Doja të bëj një apel sepse kam parë që nga dje deri sot deputet, media gazetar ecin me idenë se kemi të bëjmë me një person të paaft mendërisht. Nuk është i paaft mendërisht, duhet të dënohet si person i përgjegjshëm nga ligji. Ai nuk është i paaft mendërisht. Përmes vendimit të gjykatës në vitin 2006 vjet të reqartë që është i aftë me ndërisht. Duhet të dënohet, si që thot neni, 79 i kodi penal me burgim të përjeqëm. Gjdo situatje jenë zjerë të pa aftë me ndërisht e shpëton nga burgimi i përjeqëm. Kalzimi nga prindrit është bërë në orën 15.30, djali ka dal nga shtëpia pak para orës 10 dhe ka që një vdekur në orën 10. Brenda 30 minutash kam baruar gjithë shka. Autori ka që me kazën pas koke ka lidhur fëmijën dhe fëmija është gjetur i groposur me duar të lidhur ambrapa. Kjo të regon, dhe kulmin e shtazëris të një personin dhe një fëmijë të mitur. I ka dhënë bicikletën fëmijës kur kishtë shkuar të blindë të bukë, ka të reguar avokati. A i tregojë mëtej se familja autorit dhe viktimës kanë patur një konflikt me i cili është taruar në pajqe. Njëheshin që në vitin 2005 familjet, në orën 10 kishtë e groposur fëmijën dhe në orën Edhe në orën 14 dilte tek dera dhe pyeste të ëmën dhe të atin, a e gjetët Mateon? Djali është gjetur me duart e lidhura pas. I baltosur që ne kemi dhe zakone kur baltose trupi ishte e groposur pranë që mbajnë në fshat. Në polici, autori ka qenë i qetë më të qetë se sa jemi ne tani dhe hera herës duke qeshur. Ka qenën unë efekti në lëndë narkotike, kanabis ativa, por njëtë si përdorues e alkoli, por në momentin e krimit nuk ka qenë efekti në asë të drogës dhe asë të alkolit. Kështë asë nuk duhet të mbahet në burg, por ligji është ky. Letur shqihet me taksa tona, por të mos e shohë më dritën e djelit, ka thënë avokati.